Mbrëmë në rrugën afër shkollës filore Ismail Qemali në Gostivar është regjistruar një incident ku tre persona kanë pësuar lëndime trupore me thikë. Njërin nga ato ndodhet në njësinë urgjente në Shkup dhe po lufton me jetën si pasojë plagëve të marra. Policia ende nuk është prononcuar rreth rastit dhe se ende nuk dihen rrethana që shkaktuan incidentin. Në vendin e ngjarjes kanë shkuar forca të shumta policore për të nisur hetimet në lidhje me shkaqet që çuan në konfliktin e përgjakshëm, pas çka do deklarohen rreth rastit. Në Gostivar kove të fundit janë shtuar rastet e prishjes së rendit dhe të qetësisë publike.